të tremb. Po ky është një emision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Ka gjëra në Shqipëri, në fakt, që nuk të trembin. Dhe jo vetëm nuk të trembin, po të bëjnë të duket sikur je në një botë tjetër. Si më thënë katapultosh, ose futer si Liza në botën çuditëre, edhe pse thonë që Liza në fakt është produkt i një mendje të droguar. Pra Robi bënte drogra dhe shifte Lizën në botën çuditërave. Një ngjarje tjetër ishte festivali i jazzit i organizuar nga Hemingway, si e thash DJ Wiz edhe një herë, i deri nga Hemingway Bar në Tiranë, një event do thoja unë që ngjante sikur nuk jeni në Shqipëri, edhe për faktin që kishin ardhur nuk e di sa dhjetra apo qindra italian, disa kishin ardhur që nga Italia për ndjekur grupet e tyre apo muzikantët e tyre të preferuar deri në Shqipëri. Dy net të dyja të jashtëzakonshme nga atmosfera dhe gjej çfarë nuk pash atje DJ Wiz. Po si don në gjithë këtë publikun e festivalit, mezi pash një ose dy vajza që ishin të bëra. Pra nga këto të mbufatmet me buzra, me mollza, me gjëra. Sepse ka gjë shumë të rëndësishme që ky lloj publiku në fakt shkon në një vend tjetër, nuk vjen për të dëgjuar jazz, sepse pavarësisht buzëve dhe faqeve nuk është dash i sofistikuar sa mund të mendohet. Pra një gjë tjetër që ti shkosh për të larguar nga këta njerëzit me buzë të fryra. Pra ti shkon në një koncert jazzi thjesht për të qenë një periudhë kohë larg këtyre. E njëjti fenomen ka ndodhur edhe në festivalet e rockut, ku të gjitha ato gratë atje nuk ishte asnjëra e bërë. Nga njerë nuk lyhen as klokët, madje, imagjino. O natyrel. Dhe për të sjellë pak atmosferë nga ky festivali i jazzit, mbas publicitetit më kujton DJ Wizi, do t'ju lëshojmë një këngë nga një nga këngëtarët e pranishëm aty. Ishte si i ftuar, pra nuk ishte një koncert i gjatë i tij. Këndoi një 7-8 këngë, po prapë ishte një emocion i jashtëzakonshëm. Manarino vjen në Top Albania Radio, sot nuk është e hënë, dhe vjen më njëherë pasi bloku të shkurtër publicitar. Çfarë ka ndodhur ndërkohë që ju keni qenë në gjumë ose në plazh? Po kemi këtë sulmin kibernetik tashmë i famshëm. Rama ka thënë që është agresion i organizuar, dyshohet për dy shtete që kështu meqense kryeministri Nelës i gjagjësa janë duhet të jenë si që janë thashe theme Tirani, Rusia, qërën si ka. Por fakti që ne nuk, fakti që mund t'jenë dy shtete, nuk na jep asë një loj ngushëllimi për gjendjen e sigurisë tonë kombëtare. Nga e tjetër po kryeministri, me qënë se ju keni ikur në pushime, kryeministri është i vetmi që ka ngelur në qytet, kështu që ai i bën lajmet, nuk të rrihiqet nga amnistia fiskale, para gjykimet ka thënë nuk i pranojmë. A që këtë para gjykimet nuk i pranojnë, kritikat nuk i pranojnë. Lëvdatat, vdes, i do me shumicë. Thoni po deshe që kryeministri Rama nuk është Kim Kardashiani shqiptar. Tension në kuvend, brisha i afrohet Ramës te Garriga, o buracak pika pika të tjera. Më vjen shumë keq që këtë tension nuk e ka parë njeri, sepse keni qenë të gjithë duke luftuar me motoskafet në plazhet apo në moçalet e Shqipërisë. Një lajm tjetër që ky mund të t'ju interesoj, privilegjet e deputetëve deri në 1500 euro në muaj për dieta. Pra imagjino, kur çojm faturat e, ku diu, që ka vënë shuall këpucëve, gjërat e tjera domun. Kush di sa u shkojnë. Dhe unë them që ta fusim si valutë këtë. Për shembull, sa bën kjo makina? Kjo është 3 dieta deputeti. Sa ka qenë ky apartamenti? Gjysmë ose çerek dieta deputeti. E kështu me radhë. Dhe ta fusim si monedhë dhe sigurisht që simboli i kësaj valute, kush mund tjetër përveç se silueta e Ulsi Manjës. U puthën makinë, lajmi tjetër, keni marrë vesh besoj, sepse edhe kur jeni në plazh, njeriu nuk mund të ri pa lexuar gjëra për puthjen makinë. Dy policë të Vlorës. Tani, nëse ka qenë puthje nga dashuria apo kanë qenë ka qenë kamuflazh, sepse po kalonin, po themi hajdutët dhe këta nuk donin të kuptoheshin që ishin policë. Nuk e di. Por në rastin më të mirë është një adaptim sa do i dobët shqiptari Romeo Julietës. Nuk ka montag dhe ka polet, ka policinë e shtetit. Vlon dashuria në policinë e shtetit, ç'të themi. Irani ndërkohë që sulmon neve, ka pasur kohë edhe për të konsideruar një projekt ligjëri, ky më duk shumë interesant, i cili i ndalon qend, pra të ndalojnë qend në gjithë Iranin se si do i ndjekë dhe ku do i gjurmojnë dhe çfarë do bëjnë, nuk më merr mendja. Por me justifikimin se qend janë simboli i perëndimit. Domethënë, kjo kafsha vockë e gjorë, domethënë vockës është gjithmonë, po që ka qenë, si më thënë, ai bishti njeriu që nga prehistoria, do ai që hante gjithë mbeturinat tona, qeni, na qenë kër simboli i perëndimit lig. Ama nga ana tjetër, armët bërthamore, që janë simboli i vërtet i perëndimit poshtër,
Në Iran kanë përparësi më shumë se çdo gjë tjetër. Ç'të them? Irani le themi që ngjan Shqipërisë në ca gjëra. Po shteti kam dëgjuar që funksionon më mirë. Dhe kur vjen puna për sulme kibernetike, ata kanë takat na bëjnë sulme neve, neve s'kemi takat të bëjmë sulme atyre. Dhe një lajm muzikor apo mund ta lexoj edhe më vonë. Çfarë kemi këtu? Po, është një lajm për Metallica, do ta themi më vonë. Le ta ndajmë nga lajmet politike, pra ndajmë veç, hapi nga sheqeri. Për të ngrohur një çik serbatorin tuaj, Rammstein. Fillon kështu si me marsh të parë të dytë, pastaj ngjisin çuna deri në marsh 4 dhe 5, edhe 6 madje. Rammstein. Po be, në Top Albania Radio. Ka shumë gjëra që trëmbin, por trëmbës është bërë edhe situata në plazhe. Nga gjitha anët vinë informacione që plazhet e Shqipërisë janë pothuajse bosh. Kam pothuajse, tash sigurisht që ka njerëz aty. Don arrin sidoqoftë që kur hedh një kokër molle në rër, sa do forta gjuash do zër dikë. Pra nuk është se janë bosh fare. Por nuk janë siç duhet ishte apo siç janë plazhet e Turqisë apo të Greqisë apo të Italisë apo të gjithë mesdheut. Dhe sigurisht që kjo ka shkaktuar një tronditje edhe një dhimbje, do thosha unë, ekonomike për gjithë pjesën e jugut. Çuditërisht njerëzve që ua përmend këtë fakt kur dua ta hapsi bisedë, fjalia parë që nxjerrin nga goja është mirë të bëhet. Pra është kjo një si lloj shpagimi që ndjejmë kur marrim vesh që mbasi jemi keq trajtuar, ç'është e vërteta në gjitha format nëpër plazhet e Shqipërisë, duke filluar që nga vuna muzikore, ti shkon në 10 mëngjesit për të pirë një kafe dhe atje është një upsi-dupsi që më thënë të ngres gupthi, nuk e ti që pi gëlltit kafen, për shkafje që, si më thënë, lohoqitet brënda teje, për të mos folur për ushqimin që është shpesh bazik pa shumë alternativ, çmimet e larta absurde dhe shpesh që nuk i ngjajnë dita ditës, shërbimit tmerrsisht i lodhur, inkompetent, le të themi pak katonaresk etj etj. Por të gjitha këto nuk më duken arsye për të gëzuar me dhimbjen ekonomike të atyre njerëzve, sepse është një dhimbje ekonomike që në fund të fundit na kthehet neve në një formë ose një tjetër. Dhe nëse një pjesë e vendit vuan ekonomikisht, unë nuk besoj që pjesa tjetër do ndjehet mirë, qoftë moralisht, qoftë ekonomikisht. Mirë, po çështja është pse po ndodh kjo gjëja. Sigurisht që ka një problem me varfërimin. Shumë njerëz, nëse rrin 2 javë, rrin vetëm 3 ditë në plazh. Një pjesë nuk e kanë mundësinë që të shkojnë fare në plazh. Sa të tjerë kanë reduktuar në vajtje ardhe ditore në Durrës ose ku diun nga liçenia, ku diun ku kanë një pellk me ujë, këtë vërdall. Por nga ana tjetër informacionet thonë që charterat për në Antalya dhe për ku diun në për Egjipt duket sikur nuk shkojnë shumë, po këte nga Turqia janë plot. Dhe sigurisht që Turqia është më e lirë, sigurisht që vazhdon akoma i miti i ruseve, nuk e di pse domethënë ka gjithmonë njerëz që shkojnë me idenë që ka ruse të lira dhe të disponueshme për seks me shqiptarët ku diun në për këto resortet e Alanjas, burra të cilët vënë gratë dhe kalamajt në gjumë dhe dalin për të marrë çikajra ande nga klubi, nga night klubi i resortit. Gjithmonë me shpresën e ruseve. Por unë mendoj që duhet të ketë ndonjë gjë tjetër për tek kësaj dhe që ne ta kuptojmë këtë gjë, do duhej që të kishim ca njerëz në këtë vend, të cilët paguhen për këtë punë, ministresha e turizmit për shembull. Nuk besoj se ka vrarë dhe jam shumë kuros të di çfarë bën si ministresh, domethënë, a vë ujin e çik në zjarr, a prekupohet në një çik, apo meqense erdhën njerëz vjet për shkak të Covidit dhe s'kishin ku shkojnë dhe përplasin në Shqipëri. Dhe me këtë besoj e ka mbyllur misionin e vet. Pati Covid, ishin plot dhe hajta flem mendjen. Unë besoj që një turizmi një vendi ndërtohet me strategji shumë vjeçare. Dhe vetëm gjë që unë nuk shoh në këtë vend është që të ketë një strategji, çfarë duhet bër, si duhet bër, çfarë nuk shkon mirë, si duhet përmirësuar etj etj. Tani po them këto gjëra sepse nuk kam parë njerëj që t'ia thotë atyre që kanë vesh dhe që kanë mundësi për të bërë diçka me zë të lartë këtë gjë, kështu që po e them unë. Qëllon e herë që u shkon radio në vendin e gabuar dhe mund të dëgjojnë. Kështu pra, unë them të marim ministration dhe ta kryqëzojmë në mes të sheshit. Edhe t'ja heqim dhe shishën e ujit dhe derisa të hapi gjithë xhevapet dhe gjithë përgjigjet për situatën e turizmit, mos e lëm të pi asnjë pikë ujë aty në mes sheshit. Le të vuajë. DJ Wiz, meqense bëm detyrën tonë qytetarë dhe denoncuam masakrën e turizmit. E kemi një këngë me vdekje, me dizaster, me shkatrim, siç është turizmi shqiptar në ndërtimin e të madhës, siç e ka mirë nga ministra se harroi gjithmonë. Death Valley Girls. Këtë këngë e dëgjova në një serial Netflixi
që s'm kujtohet mirë, po ishte spanjoll. Muzika, kolonën muzikore kishte shumë të mirë. Pa dhe ngjarjet, pa dhe aktorët, gjithë gjërat ishin shumë të mira. Death Valley Girls. Disaster is what we're after. Ju po dëgjoni mua që jam Coloreta Zukali në Top Albania Radio. Ky është momenti kur unë shfletoj një libër dhe lexojmë sa faqe që edhe nëse ju nuk keni mundësi që ta lexoni vetë librin, jo se s'doni. Ashtu nuk janë rast, do nuk janë kushtet. Dhe nuk ju ka rënë rasti. Të paktën thoni që kam lexuar, kam dëgjuar paktën ja dy faqe nga ky libër dhe libri që kam në dorë i fundit për këtë sezon është libri i një ishte burgosur i të kampeve të përqendrimit, Viktor Frankl, njëkohësisht edhe psikolog. Një libër i shitur në 12 milion kopje të paktën në mbar botën, në kërkim të kuptimit, është një nga librat, unë do thoja, më të rëndësishëm njerëzimit, sepse ka shkruar një burgosur i kampeve të përqendrimit, por që siç thash është dhe psikolog dhe madje ka dalë gjallë që andej dhe ka dalë madje edhe me një teori psikologjike, të cilën ka zhvilluar mbas daljes nga kampi. Dhe gjithë eksperienca ti në kamp është jo vetëm rrëfimi i njërit, pra nuk është vetëm njëri që qahet, por është nga këndvështrimi i një shkencëtari dhe është një gjë shumë e bukur ta lexosh. Po e shpletoj, si më thënë, kut mazër dora. Ja ku e kam tunë faqen 32. Gjithmonë i konsideroja të rrezikshme bisedat rreth ushqimit. A nuk është të gabuar të provokosh organizmin me përfytyrime të tilla detajuara dhe emocionale për gatime të shijshme, në një kohë kur ai, domethënë organizmi, ka arritur deri në një far pike të përshtatet me racione tepër të vogla dhe kaloritë pakta. Megjithëse mund të lejoj vetes një lehtësim psikologjik të shkurtër, ky është një iluzion që sjell pasoja të dëmshme për jetën fiziologjike. Gjatë periudhës së fundit të burgosjes, racioni ditor përbëhej nga një tas me supë shumë të holluar që na jepet një herë në ditë, dhe racioni zakonshëm i vogël i bukës. Përveç kësaj në varësi ditës, kishim dhe të ashtu quajturin porcion shtesë, që përbëhej nga disa gram margarinë ose një margarinë. Imagjino, po më edhe racioni një të burgosur i po më bën kështu. Donë, po më çon mendje ushqimin. Pra margarinë tha ky, ose një fetë sallam të një cilësie të dobët, ose një copë djath, ose pak mjalt sintetik, ose një lugë me rrecel të holluar. Sa i përket kalorive, kjo sasi ushqimi ishte absolutisht e pamjaftueshme. Veçanërisht nëse marrim konsiderat punën e rëndë që bënim dhe ekspozimin tonë të vazhdueshëm ndaj të ftohtit me veshje të papërshtatshme. Akoma më keq ishin të sëmurët në kujdes të veçantë, na thonë sa kjo. Domethënë ata që lejoheshin të rrinin shtrirë në baraka në vend që të largoheshin nga kampi për të punuar. Kur u tretën dhe shtresat e fundit u ndyrën në lëkurë dhe dukeshim si skeletet maskuar me lëkurë dhe rrecka, ishte momenti kur filluam të vëzhgonim trupat tanë që po brenin vetveten. Organizmi konsumonte proteinën e vet dhe muskujt u zhdukën. Në këtë pikë, trupit nuk i mbetej më asnjë fuqi për rezistencë. Njëri pas tjetrit vdiqën pjesëtarët e komunitetit të vogël në barakën tonë, secili mund të llogariste me një saksi të habitshme se kush e kishte radhën dhe kur do t'i vinte radha atij vet. Pas shumë vëzhgimeve, i dinim shumë mirë simptomat, gjë që e përsosi korreksinë e parashikimeve tona. I përshpërisim njëri tjetrit, ai nuk e ka gjatë, ose ky e ka radhën tani. Kur gjatë kontrollit tonë përditshëm për morra, shihnim trupat, pra kontrollonin njëri tjetrin, shihnim trupat tanë lakurish në mbrëmje, mendonim të njëjtën gjë. Ky trupi im këtu, trupi im. Tashmë është bërë vërtet një kufom. Çfarë më ka ndodhur? Jam vetëm një pjesë e vogël e një mase të madhe mishi njerëzor. E një mase, pastelave me gjëmba, e futur në ca baraka. Një pjesë e caktuar kësaj mase çdo ditë fillon të kalbet sepse është tashmë e pajetë. Përmenda më lart se sa të pashmangshme ishin mendimet për ushqimin dhe gatimet e preferuara, mendime që hynin dhunshëm në vetdijen e të burgosurit sa herë që ai kishte kohë të lirë. Ndoshta mund kuptohet se edhe më fuqishmi për nesh ndërronte për një kohë kur do të kishim përsëri ushqim të mirë dhe të mjaftueshëm, jo për hir të vetë ushqimit, por për të mësuar se ekzistenca në njerëzore që na detyronte të mos mendonin për gjë tjetër përveç ushqimit, do të rreshte se ekzistuari më në fund. Po kthej faqen. Ata që nuk kanë kaluar eksperiencën ngjashme e kanë të vështirë të konceptojnë konfliktin mendor, shpirt shkatërrues dhe përplasjet e fuqisë vullnetit që përjeton një njeriu i rritur. Ata kanë vështirë të konceptojnë se çdo thotë gërmosh në një kanal
duke pritur të dëgjoj sirena orës 9:30 të mëngjesit. Intervali prej 30 minutash për drekën, kur buka do të ndahej në racione. Pra aq kohë sa ishte disponueshme. Duke pyetur her pas her brigadierin, nëse nuk ishte njëri mizor, se sa ishte ora. Dhe duke prekur me butësi copën e bukës në xhepin e paltos. Së pari duke përgdhelur me gishtat e ngrirë, pastaj duke shkëputur një thërrime dhe duke futur në gojë, dhe më në fund, me atë pak vullnet të mbetur, duke futur sërish në xhep. Pasi ke premtuar vetes atë mëngjes se do ta mbash deri pasdite. DJ Wizi i rat fikët, duke dëgjuar këto, do të fusi reklama. Le të fusim reklama. Mos u largoni sepse mbas reklamave, çfarë kemi DJ Wiz? Kemi një gjë shumë të mirë për të ngrënë nga veshët. Pamsikizmi është një, si ta them, se nuk do thua që është një më shumë është një ide shkencore. Është ideja që të gjitha gjërat kanë shpirt. E përkthyer kështu si trash e trash. Tani ne na thot logjika që diun gjithë gjërat që marrin frym, po madje ato që s'marrin frym si puna luleve, mund të kenë një lloj jete të brendshme, për shembull diun lepujt që i ka qef DJ Wizi apo tigrat që i ka qef po prap DJ Wizi, domethënë i pëlqen ti ke të gjithë aty, domethënë në preferencat e veta. Sigurisht që kanë eksperiencat e tyre, kafshët, mint, gjithë lulet kanë një lloj kështu sensacione, po themi. Por kjo rryma për cilën po ju flas, pamsikizmi, pretendojnë që ndryshe nga ç'të thot logjika, edhe ato grimcat më të vogla të materies, siç janë elektronet apo quarkët, edhe ato kanë një jetë të tyre të brendshme, kanë eksperiencat e tyre. Tashi sigurisht që gjëja e parë që thot mendja është që kjo është një budallëk, është një çmenduri. Sigurisht që mendja të thotë që është e gabuar sepse nuk arrin ta përthithi dot. Por vlerësimet shkencore për këtë lloj argumenti janë shumë interesante dhe në përgjithësi të çon drejt besimit dhe apo mendimit që pse të mos kenë edhe elektronet një jetë të brendshme të veten, emocionale po themi. Sigurisht që nuk përshtohet fakti që dy elektronë të bien dashuri, të zihen me një quark, pastaj vjen molekula dhe i zëmë shpulla gjëra sa natyre, por le të mos shkojmë deri atje, po kanë gjithsesi një jetë të tyre të brendshme. Sepse logjika jon jo rrallë na ka treguar, na ka çuar në rrugë gabuar, për shembull kur ju sulën gjithë Einsteini dhe i thoshin je shumë budallë kjo që thua, ti s'ka kuptim. Dhe argumenti kryesor për të mbrojtur këtë pampsikizmin është fakti që shkenca fizike në përgjithësi nuk na thos se çfarë është materia, vetëm se çfarë bën materia. Pra gjithë shkenca dhe gjithë arritjet tona në shkencë janë ndërtuar pikërisht duke shpjeguar se si sillet një elektron, po jo se çfarë është një elektron. Dhe ndoshta ka ardhur momenti që të flasim edhe për elektronin, dhe ndoshta jo gjithçka është një strukturë e madhe, pra fizika nuk është një strukturë e madhe bardhëzi. Ndoshta mund të ketë edhe pak ngjyra aty brenda. Po themi një jetë të brendshme. Do të pëlqente shumë që ky mikrofoni para cilit po flas për shkakun të ketë edhe ky një jetë të veten të brendshme. Domethënë që është ndryshe nga ime dhe gjërave që them unë. DJ Wizi apo më shenj bomë budalliqe dhe mund të ketë të drejtë. Çfarë kemi DJ Wiz? Ti numërojmë rresht. Atëherë kemi fillimisht reklama. Pastaj kemi një sigël lajmesh. Pastaj kemi një gjë tjetër, pastaj kemi lajmet, pastaj kemi një gjë tjetër dhe pastaj vi un. Pra jam i shtati në radh në Top Albania Radio. Sot nuk është e hënë, ama është programi i fundit i këtij sezoni. Ne do të rikthehemi shpresoj në shtator, nëse nuk na ka hipur ndonjë motoskaf përsipër. Dhe po nuk do largohesh ato pa ju vë një këngë që unë e dua shumë dhe është një këngë shumë e neglizhuar nga dorset. Është ndoshta kënga që dua më shumë prej tyre dhe është kënga më pak e dëgjuar prej tyre, është një balad nga albumi Strange Days. Një këngë për cilën kam kërkuar shumë për të kuptuar se çfarë do thotë kjo këngë, domthonë pse e kanë bërë këtë këngë. E titulluar Your Lost Little Girl, i e humbur goce, si mund ta themi domthonë në Tiranë të vjetër. Goce vogël ke hum rrugën e kudion. Pra është këngë për një vajzë të vogël, por nuk besoj se është tamam për një vajzë të vogël. Në një libër për dorsat autori shkruante që gjatë kohës që regjistronte këtë këngë, Morrison kishte një stil të vetë, ata që kanë parë filme Morrisoni dhe mund ta kujtojnë, kishte një stil të vetë që frymëzoi duke pasur gjithmonë një vajzë aty rrotull, mundësisht gjysmë lakurish, mundësisht që performonte seks oral.
Thuaj që gjatë regjistrimit të kësaj këngë ka pasur një, po themi, një performancë kësaj natyre, po kënga vetë në fakt nuk dihet mirë se për çfarë flet. I vetmi do thosha unë orientim është ai që ka thënë njëri nga antarët e grupit diku nga vitet 2000, Ray Manzarek, që kënga në të vërtetë kushtohet kënga vetë është ka lidhje me një personazh të botës me të botës së showbizit, e cila ishte lidhur me një burrë më të madh se vetja. Pra, është kënga për një vajzë të vogël që lidhet me një burrë shumë të madh. Edhe prandaj edhe ndoshta autori i drejton këtë fjalinë i e humbur me vajzë të vogël. Dhe ju do ta shihoni këngën, besoj unë, do ta gjeni diku veten tuaj ose këtë histori mes vargjeve të këngës. Ne do t'ju lëshojmë mbas një bllokur të shkurtër publicitar Your Lost Little Girl nga Doors. Vajzat e vogla janë një temë vazhdueshme në tekstet e Morrisonit. Nuk e di si e ka pasur hallin. Dikush thotë që është ndikuar nga poezia e William Blake-ut, kush e merr vesh. Dhe me qënëse jemi në këtë fushën e vajzave të vogla edhe këtyre lidhjeve, kjo ishte eksplorova pak dhe kënga ishte për lidhjen e Mia Farrow me Frank Sinatra-n shumë i madhë se sa ajo në mosh. Imagjino, ngrihen dorsa dhe shqetësohen për këtë lloj marrëdhënie. Ndoshta e keni pasur kuriozitetin në njerë për ditur se qëfar ndodhë, qëfar ka, do mësi ka qënë jetë për para 100, 200 apo 300 vitesh. Si ishte dashuria, si lidheshin njerëzit, si ishin martesat, si bëshin propozimet. Unë i kam, nuk e di DJ Wiz, po unë i kam këto kuriozitete, nuk më shuhen asnjëherë. Gjithmonë, bile sa shuhej njërin, më del një tjetër. Dhe gjeta një dokument shumë interesant, shkencor ky, i thelluar në jetën, në punën, në flirtimet, edhe në marrëdhënie seksuale në Francën e viteve 1700. Dhe lexova gjëra që u mrekullova. Don ishte si Shqipëria e 1980-s. Një gjë që duhet ditur, nëse nuk e keni ditur, është që atëherë ishte fare zakonshme që njerëzit të dashuroheshin me një shikim, edhe të fillonin të fejoheshin. Pra fejesa ka lindur pikërisht atëherë. Sigurisht që nuk kishte unaza në gisht, po kishte gjëra të tjera. Për shembull kishte letra. Ti nuk ishe unaz, po të vinte puna, i tregoje letrën që të kishë quar i dashuri, ja tregoje gjithë lagjes, dhe gjithë lagja dinte që ai të do ty dhe vetëm ty dhe do martohet vetëm me ty e tjera tjera. Dhe kishe shumë, kishte edhe shumë diskutime seksuale mbi seksin, nga dim në këtë gjë, dim sepse ka lënë dokumentacion dhe dikush ka marrë mundimin dhe ka shkuar për të eksperuar në qytetin e Lyonit, në arkivat e vjetra, dhe ka gjetur, sidomos në arkivat e gjyqeve, dhe në gjyqe bashkë me dokumentacionin për katës, dëshmitë e tjera tjera, ka arritur të kuptoj se si ishte jeta sociale e asaj kohe. Gjë që ndodhte ishte kjo, DJ Wiz. Fillimisht njëshe, kudo njëshe, në vendin e punës, ja si unë e ti po themi, në vendin e punës, njerëzit punojnë atyre në fabrika tekstili ose nuk e di se çfarë tjetër, në manufakturë kryesisht, burra dhe gra, se duheshin njerëz fuqishëm të rinj. Kishte punë që mund të bëshin vetëm nga gra, se donin një lloj delikatese, empretësie, kishte punë të tjera që kërkonin punë burrash, pra burra dhe gra punonin bashkë, njëshin dhe meqense punonin 18 orë rresht, aty linte edhe dashuria madhe. Dhe pastaj burri i premtonte vajzës dhe i thoshte, unë do martohem vetëm me ty dhe nuk kam sy për asnjë femër tjetër. Pasi ndodhte kjo, ky futej tek dhoma vajzës për të bërë sa muhabet, dhe futej që futej te dhoma vajzës. Aty pasaj njëta kapte nga duart dhe po e lexoj fjalë për fjalë siç e ka përshkruar aktin në njëra saktuar ky shkrimtari. Pra ky u fut, e kapi nga duart, e përplasin krevat dhe pavarësisht gjithë rezistencës së saj, bëri seks me të dy herë. Ndërkohë që i premtonte që nuk do shkonte me asnjë grua tjetër dhe kjo ishte gruaja vetme në jetën e tij. Dhe sa ajo nuk duhet të kishte frikë. Pas kësaj ata vazhduan ta shohin njëri tjetrin dhe kryen dhe marrëdhënie seksuale, sepse si shpjegoi vajza më vonë, ajo priste akoma që të martohej me këtë burr. Pra kaq e thjesht ishte DJ Wiz. Don thjesht duaj çik dru. Pra me sa kuptojnë, marrëdhënie seksuale kishin të përfshirë dhe drurin. Ishte pjesë e procedurës me sa po lexoj. Ama një gjë e mirë është që i gjithë komuniteti, madje edhe gjykata, nëse një grua ankohej dhe thoshte që filani më ka premtuar martes,
më përdori kur thuhet, edhe nuk do të martohet. Ndjidheshin të gjithë që ta detyronin atë burrin o të shkonte në burg o të martohej. Që më duket një zakon më së miri. Edhe i lloj, edhe i far druri do ta ketë ngrënë ai në atë kohë. O nga prindrit e kësaj, o nga prindrit e vet, o nga polici. Por përveç kësaj që marrëdhënia parë seksuale me sa kuptojon ka qenë gjithmonë e dhunshme, po lexoj dëshmi që çiftet puthëshin e shkëlyeshin rrugëve si pa gjë të keq. Nuk shqetësonte asnjëri. Pra nuk ishte asgjë që dukej kështu si e çuditshme. Dhe mënyra më mirë për treguar që ishte një çift dhe ishte fejuar ishte që të ishte që të ecë rrugës çift. Praktik pra zonjusha dhe zotria i ri ecën ngjitur me njëri tjetrin për orë të tëra, bënin xhiro vare bingo. Dhe kjo bënte që gjithë lagja ta dinte që këta janë të fejuar për të martuar. Siç thash, po t'ia drithte ky dhe mos martohej pastaj, sigurisht që e priste burgu. Sepse kjo mjafton të dërgonte një letër nga letra që dërgonte ky në gjykat, edhe djali konsideroi si fajtor. I kishë marrë në derin e të tjera të tjera. Kështu pra. Nuk ishte një mitua të herë, do më të njështe, akoma s'kishë dalë mituja, valonte druri, valonte seksi, që të them. Vlonte dashuria DJ Wiz. Do më të thënë, ashtu si shnaka ënda neve shqiptarve, që me qik druve, qik... po drun kratë kundur, të kupton ku. Unë do kisha preferuar që t'ishin gra që rafin burat. A, më duhet s'jarë dhe gjithë tjetër. Ishte periudha kur lindi dhe pornografia. Mbase nuk ka lidhe me njëra tjetër, por le t'i themi, gjithsa kemi. Jetojmë në një periudhë që unë mendoj që termi më i sakt për ta përshkruar do të ishte trishtim demokratik. Pra jetojmë në një periudhë trishtimi të madh demokratik sepse jemi edhe kurse pranojmë, po madje edhe njerëz që përfitojnë nga ky sistem nuk munden të mos e nga njëra edhe duke buzëqeshur të mos e pranojnë faktin që vendi nuk është aq demokratik. Dhe pra ata njerëz që janë disi të ndjeshëm, ata njerëz që janë rritur edhe ndoshta edhe lindur me një lloj drejtësie të brendshme, ka një lloj thyrje këtu brenda. Pra kush e që asgjë nuk shkon mirë, ku demokracia nuk funksionon, ka një lloj thyrje. Dhe gjë e parë që të shkon mendja është që të përveç dëshpërimit, është që të pranosh realitetin kështu siç është, asgjë nuk mund ndryshojë, edhe njeriu sikur squllet dhe bie në këtë lloj trishtimin, atë melankolin qytetare. Në fakt unë do thoja që nuk është një ndjesi e rrallë, ka ndodhur shpesh në epoka të ndryshme, sidomos të zhvillimit të demokracisë pak të në këto 200 vite të fundit. Por ka qenë gjithmonë një periudhë dhe po lexoja disa poezi të një poeti të vjetër amerikan, të vjetër, kur themi vjetër, ndoshta para 100 e ca vitesh, pra në fillim të viteve 1900, Langston Hughes. I cili ishte jo vetëm poet, por edhe një aktivist politik. Dhe gjëja që e tetonte të luftonte pikërisht ky trishtim demokratik, jo trishtimin vetvete, por njerëzit cilët binin në depresion demokratik. Dhe një nga gjërat kryesore që thoshte ai ishte që ndoshta duhet që të kuptojmë që liria nuk është një gjë që mund ta mbarë sigurt apo të mbyllur. Por nuk është se siç bëj dikur me gratë që ti merr një grua të bukur e mbaje mbyllur dhe nuk do ma prekë njëri. Liria në fakt është një gjë që rrëshket dhe çdo pres duhet luftojë për lirinë e vet. Ama fakti që asgjë nuk shkon mirë nuk do thotë që ti të heqësh dorën nga liria, edhe sidomos jo nga demokracia. Dhe ndoshta duke qenë pak melankolik, po gjithmonë duke pasur dëshirën për të përfshirë për ta bërë diçka më mirë. Mund të jetë një alternativë shumë e mirë se gjithta njerëzit për mua kokbosh të cilët janë me shumicë në jetën tonë. Pra dy kategori vrej unë. E parë është kategoria këtyre nuk di si ti quaj, po i quaj nacionalist. Nga këta që bën si don e superojnë këtë trishtimin demokratik me një lloj patriotizmi idiot. Po kemi edhe një grup tjetër që janë grup me demek intelektualësh, të cilët thjesht e kanë pranuar që kështu është, asgjë nuk mund ndryshojë. Edhe o burra, hajtë vazhdojmë të bëjmë atë jetën tonë, të marrim atë që na takon ose që s'na takon, po mund ta marrim edhe punë madhe për tjerat. Unë besoj që ka njëri të mirë brenda secilit prej nesh, dhe ndoshta kjo melankolia politike mund të jetë një nga format për të mos u dorëzuar, po për të përgatitur për një fazë tjetër ndoshta më të mirë. Dhe mbas kësaj do t'ju atë lëshoja një këngë që është jazz, po është një jazz i ndërtuar, një cover, pra është një i ndërtuar me një nga këngët më të
më të mira për mua të Stingut, Windmills of Your Mind. Tashmë kemi një president të ri i cili ka mësuar edhe si përdoret Facebooku, sigurisht është njëri që sapo ka nxjerr nga shpella, nuk di ç'bëhet vërdall. Pyetja e parë që ka bën Facebook është çfarë duan të rinë shqiptar, për çfarë kanë nevojë? Dhe kanë masakruar. Ne do të japim përgjigjen me këngën e mbylljes së këtij sezoni. Sot nuk është e hënë.